Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mbroj në zemrën dhe sistemin e frimarjes, këto bim bëjnë mrekulli për shëndetin. Këto bim mund të gjendën fare let në tregjë fruta perimesh, por edhe në kopshtet të shtëpive tuaja. Përveç përdorimit të tyre në guzhin, këto bim kanë edhe vlerat të shkëllqyra shëndetsore. Ndaj mund t'i përdor një edhe për disa nga problemet më të përhapura të organismit. Bërzi loku, dimon me tretjen, duke qënë se bërzi loku përmban shumë vlera antispasmodike, a i mund të përdorit për trajtimin e metabolismit të dëmtuar. Gjithashtu bërzi loku përdore si qajt, për të lehtësuar dhimbjet e stomakut. Sherebela eliminon djersitin e tepërt. Sherebela përmbar një acid rost manjerik i cili shërben si një substancë me efekte anti-inflamatore. Disa studime kanë të reguar se konsumimi sherebelës arrin të ullë djersitjen diri me 50% vetëm në 2 orët e para të konsumit. Kopër eliminon në radikalit e lira. Mund të quet e vlera më e madhe, që bima e koprës i e për ton. Këtë shërbim kopra e arrin për mes substancave monoterpens e cila arrin të eliminoj efektet kancerogenet të kimikateve të ndryshme. Majdanozi, rrit vitalitetin e zemrës. Nivellet e lartë të acidit folik dhe vitaminave A dhe C arrin të balancojnë homokistinën në gjak, diçka që është jetike për shëndetin e zemrëson. Trumës përforcon sistemin e frymarjes. Kjo bime lashtë përmban timol, që është një antiseptik shumë i fort. Në shumë rastë është parë që përdorimi i trumësës ndihmon sistemin e frymarjes mjafton të përgatisni por si qaj dhe të konsumoni me mjalt për të lehtësuar simptomat të asmës dhe të bronkitit. Të mjëra që selë shërebella për mëlqin, angthin dhe dhimbe në kokës. Shërebella mund të gjendet në treg, një loj si që gjendet qaj i malit, dhe me siguri pasi të mësoni për vlerat e saj, do të nëzitoni për ta blerë. Sherebela ka aftës si anti-inflamatore, anti-oksiduese dhe anti-mikrobiale, por gjithashtu ndimon në hapje e oreksit. Për shkak të këtyre cilsive, qaj i sherebeles ka shumë veti shëndecore. Efekte anti-oksiduese Anti-oksiduesit shërben si pastrues për të heqo radikalet e lira, të metabolismit dhe toksinat e tjera nga trupi. Antioksiduesi ndalojnë në radikalit e lira, që të sulmojnë një ndet duke ndaluar në këtë mënyrë plakjen e parakoshme dhe reziku ndaj së mundive kardiovaskulare. Qaj i sherebelës është për këtë arsue një burimi fuqishë me antioksidant, që ndimon për timbaj të larkë efektet shkateruese të radikaleve të lira. Mëlqi më e shëndechme Efektet antioksiduese të të qaj të shere belës, mund të përmjërsojnë funksionet tjetësore të mëlqis. Një studim të regon se qaj i shere u përdor në vënd të ujtë për 14 ditë. Rezultate të reguan një rritje për 24% të nivellit të antioksidantëve në mëlqi. Qaj i shere gjithashtu të regoj efekt pozitiv në mbrojtjen e lipideve të mëlqis nga dëmtimet e shkaktuara nga toksinat të mëlqis. Menopauz më të let, problemet e menopauzës reduktohen nga qaj i shërebelës dhe kësbulim erdi nga një studimi publikuar në qërëshor të vitit 2011. Pjesë në studi morën që do dit një suplement të gjetës të sherebelës për 8 javë. Rezultate të reguar një rënjë të afshëve prej 64% brënda të tjavëve, me disa rastë të eliminimit të plot të afshëve. Simptomat të tjera të menopauzës duke përfshira të psikologjike dhe urinare, gjithashtu u bënë objekti për mirësimeve, ndimon kundër angthit. Qaj i sherebelës mund të ndimoj në reduktimin e angthit dhe në përmjërstimin e humorit, Në një studim të kryer, një grup të rinjsh të shëndetshëm morën 300 dhe në 600 mg suplemente të gjetheve të sherebelës për para dhe pas ti u bën pjesë një testimi për vlerësimin e nivelit të stresit. Të dyja sasit për humorin, sasia me e ullut për mjërësoj angthim për para stresit për jo gjati, dërsa sasia me e madhe për mjërësoj dhe qëtësin dhe performojë rezultate më të larta të testeve. Këto janë të bitë trumzës për shëndetin ton. Trumza vjen nga familja e mentes, por në ndryshim nga shumë erza, të cilat janë thjesht aromatike dhe mund të përdoren vetëm në receta të ndryshme, trumza ka efekt medicinal. Komponent antikërpudhor, përbërsi më aktivit trumzës është timolë, Kjo përbërje organike vjen me një gam të gjërë efektesh në trup, të cilat përfshin aftësin për të parandaluar infekcione virale dhe kërpudhore, duke rritur kështu sistemin tua imunitar. Kunder kolës, va esencialit trumzës që meret nga gjethet e ti, shpesh përdore si ilaq natural për kolën, kështu që herën tjetër që vuan nga kolla ose dhimbja e fytit, mund të provoni të pini qaj me trumës. Shëndeti i zemrës Përzirja e pasore mineraleve, antioksidantëve dhe vitaminave në trumës kanë shumë efekte pozitive në zemër, por mangani dhe kaliumi janë veçanërisht të rëndësishëm. Kaliumi është një vazodilator që do të thotë se mund të reduktoj stresin në sistemin kardiovaskular dhe duke ullu presionin e gjakut dhe duke relaksuar enët e gjakut. Kjo mund të ndimoj në parandalimin e arterosklerosës. Tensioni e gjakut dhe niveleve të kolesterolit. Trumza është një zgjidhje mirë për individu që vuajnë nga tensioni i lartë. Një studimi të anishëm raportoj se ekstrakti i trumzës ishte në gjondje të ullë të ndjeshëm rahit e zemrës dhe presionin e lartë të gjakut. Qaj i koprës është zidhja perfekte për një tretje të mirë. E gjithë bima e koprës është e pasër me protein, fiber, karbohidrate dhe vitamina të ndryshme. Qaj i koprës është qaj perfekt bimor për të zgjithër problemet tuaja me tretjen. Kopra është një barishtë që bën pjesë në të njëtën familje bimore, si karota. Gjethet dhe farat e koprës të janë të pasurë në vlera mjekësore dhe shëndetsore. E gjithë bima e koprës është e pasur me protein, fiber, karbohidrate e të tjerë. Ky qaj bimor e që të thonë stomakun dhe ofron që të stim të urtit dhe problemeve me tretjen. A i stimulon së të kretimin e lëngjeve tretëse që përshpejtojnë tretjen e urshqimeve. Qaj i koprës largon dhe lemësën që shfaqe si pasoj e ndjeshmërisë së lartë të problemeve me stomakun që shtyn gazrat për lartë. Gjithashtu qaj i koprës të leminon gazrat dhe i që të son të gjithë muskujt e stomakut. Ky qaj rekomandohet edhe kunder diarest, infekcioneve të zorëve dhe kontraktimeve të dhimshme të tyre. Ky qaj rekomandohet edhe kunder diarest. Për këtë qaj ju mund të përdorni, ose farët e bimës ose gjethet. Por duke qënë se farët janë të pasura në ushqyës dhe vlera, kjo recetë rekomandohet për përdorimin e farave. Mbush një qajnikun me 250 ml uj dhe pas të ketë marval, hidhë një 4 lukë qaj. I që një qajnikun nga zjarri dhe lërë një fara të lëshojnë, mjërësin e tyre për 10 minuta. Qaj do të ketë marrë një njërë të këndshme të verdë, Filtroni dhe pjeni duke më me pak mjalt. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu, të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra ato, faleminderi që e pat videon në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.